Por shëndetje nga unë Vjollë Salamendo dhe mina kuzhinën e familjes në Institutin Kulinar në Ranzi, por ju sot kam sjell një recetë shumë të lezetshme, një sup aziatike që quhet aka miso sup. Për aka miso supën, unë kam përzgjedhur vermicelli që është nudos orizi, kam përzgjedhur ramen nga kikomane, vajulliri himara, filizat e fasules, kam përzgjedhur perimet, është qepa, patatja dhe karota, po ju mund të zgjidhni çfarë të doni. Fillojmë me përgatitjen e supës. Pasi kemi vendosur perimet për të zjerë, patatën, karotën edhe qepën, unë do shtoj vajin e ullirit himara. Pas do hedh pak ramen, është bazë supe, për t'i dhënë pak shije. Tashmë do hedhim më kryesorin aka miso sup. Kjo është për 3 persona. Që shikoni. Ky paketim përmban për 3 persona dhe është 10 gram një pako dhe ka 3 pako brënda. Një e kam hedhur, kam të dytën. Pasi supa është gati siç e shikojmë, shtojmë dhe vermicelën. Paketim ka 100 gram edhe është fiks për 3 racione supë. Ka një aromë fantastike. Fillojmë me servirje e supës. Si që shikoni, supa është gati. Është fantastike. Është shumë e plotë dhe shumë e shishme. Shtoj piperin e zi për më shumë shije. Dhe në fund filizat e fasules. Si që shikoni, supa jonë është gati, shpresoj të ketë pëlqyer. Të gjitha këto produkte t'i gjeni në dyqanet në Ranzi Organic Market. Faleminderit nga unë, mirupafshim.